Kontrolli lartë i shtetit kalzon në prokurori i shdrejtorin e drejtori së shërbimit pyjor tiran dhe disa inspektor pyjesh, pas një auditit të bërë në drejtorin e shërbimit pyjor tiran për aktivitetin e kryer në periudhën 2012-2013, ndoli në pas se i drejtori me inicialet HG ka kryer veprime të kundra lishmet të cilat bazuar në gjetjen dhe aktet e administruara në dosjen auditimit, bje në kundërshtim të plotë me ligjin. Dëmi shkaktuar si pas kontrolit të lartë të shtetit në pyje, ka bëvlerë në redhë 74 milion lekëve, auditimi i dokumenteve rezultoi gjithashtu se janë lejuar të vazhdojnë aktivitetin e tyre në kundërshtim me ligjin 34 subjekte të cilat kanë ndërtuar objekte në fondin pyjor kullosor, duke krijuar një dëm ekonomik prej 54 milion lekësh. Dëmet të konsiderueshme dhe që kapin vlerën e mbi 32 milion lekëve janë shkaktuar edhe në gastrat të shfrytëzimit të parkut kombëtar Mali i Dajtit dhe peizazhin e mbrojtur Mali me gropa Biz Martanesh, ku është konstatuar se janë shkaktuar prerje dhe dëmtime të mëdha masive të këtyre pyjeve pa lejet organeve pyjore për veci materiali drusor nga kunder të pyjeve. Për shkeljet e mësipër me kontroli lart i shtetit ka kryur kalzim penal në prokurorin e rejthit gjyësor Tiran dhe shtetasit të në cilësin e ish drejtori të drejtorisë së shërbimit pyjor Tiran dhe nda inspektorve të pyjeve IF, MA, YB, AB dhe BS, të cilët në mos përmbushet të detyrës së tyre funksionale dhe në shkelit të dispozitave të mësipër me ligjore, kanë konsumuar elementet e figurës e vebrës penale të shpërdorimit të detyrës. Në gjithashtu kontroli lartë i shtetit i ka rekomanduar drejtërisë së shërbimit pëjor tiran 28 masa organizative, si dhe që të ndjek të gjitha procedurat e nevojshme administrative dhe të gjitha shkallet e gjukimit.